Do doja me ndihmën e regjisë të shihja një foto tuajën që më ka bërë shumë përshtypje dhe prandaj doja patjetër të kisha një bisedë me ju sot në program, kur ju jeni plagosur atë ditë. Ju lutem, mund të na shpjegoni pak çfarë ka ndodhur? Atëherë është dita simbole e rrëzimit të shtatorës së Enver Hoxhës. Dhe duhet të kuptojmë një gjë që politika bëhet me simbole, bëhet me ngjyra dhe me numra. Pra, rrëzimi i shtatorës ishte rrëzimi i simbolit të diktaturës, por ajo ditë ndryshe nga ditët e tjera ishte nisi me një deklaratë të sindikatës me datën 18 në darge ku ftoheshi gjithë populli i Tiranës ose punonjësit e Tiranës në mbështetjen e greves së studentëve. Dhe me datë 20 ndodhi ajo që ne nuk e prisim, pasi një natë para biles është bërë një deklaratë televizionin shqiptar në orën 8 ku sindikata ftonte punonjësit në qytet studenti dhe në orën 10 të darkës e njëti televizion jep që kjo protest ose kjo thirrje është e palishme. Dhe me gëzim shihem kryetarin e sindikatës atëherë që dua ta përshëndes, menduam dhe frika ishte nëse do vinin njerëzit në qytet studentit për të mbështetur. Çfarë ju ndodhi ju personalisht? Personalisht ju e patë në foto se çfarë ndodhi, unë jam. Po, ma shpjego pak, si ishte momenti kur shkuat, mënyra e përplasjeve, po themi. Atë po shpjegojmë duket. Dhe kur kemi valë qytet studenti, ishte një, do me thonë, arriti në një tejmë bushje të sheshit studenti. Në qytet studenti ishte tejmë bushje e njerëzve, ajsa ne nuk e logarishim, dhe aty pastaj u improvizua një, në balkon u improvizua një podium themi, që njerëzit të gjithë antarët e sindikatës flisnin, dhe aty lindi idea për të nxjerrë njerëzit para Komitetit Qendror, për të protestuar para Komitetit Qendror. Madje edhe thirrja që bëri Monda, kur i kam dhënë mikrofonin për të nxjerrë njerëzit, pamërsisht se thot vetëm gratë, nga momenti tjetër themi që duhet të dilin gjithë në atje. Dhe çuditërisht të gjithë njerëzit janë drejtuar për nga Komitetit Qendror, në bulevard, dhe jemi futë te liceu. Kur jemi futë te liceu, aty ka ndodhur pjesa e parë, themi, e përplasjes me policisë, sepse aty është përdor gazi lëcjellës, është përdor dhuna policore, është përdor një ujë që kishim përgatitur ata, një makineri që dërgonte ujë me ngjyrë të kuqe, të cilat bënte identifikimin e personave që ishin aty. Dhe përplasja e parë ka ndodhur tek kryeministria kur toga e policisë, mas shumë përpjekjes që kishim me përplasjes, arritëm deri aty dhe komandanti i saj më thotë që nuk do kaloni këtu, thotë, nuk lejohet, nuk do të kaloni dhe ne do t'ju mbajmë këtu, do të stopuar. Gardistët qëllonin me armë? Mas, jo, dhe në atë moment nuk ishte goditje me armë, në atë moment ai jep urdhër togës e cila ishte e rrjeshtuar, thotë, toga gati, thotë, edhe gjuhet me armë. Është hera parë që gjuhesh me armë, po fatmirësisht ishin tyta të ngritura lartë edhe njerëzit normal u stepën, pa dyshim se është armë, dhe pas kësaj, mas debatit që kam pas me komandantin e saj, më thot dit nga i njim, a thot se unë këtu thot nuk të e thot, unë këtu dhe ta bëj gjak dhe. Duke pas parasysh, më thonë se duhet t'jemi pak edhe koheren me kohën, nuk ishim nëj përvoj të madhe në këto, përveç dy korrikut, për plasis parë që kishim pas me dy korrik, nuk ishim nëj përvoj tjetër në organizime dhe në këto. Me gjitha të arritëm të drejtoj turmën nga Inima dhe dalë për dalë në bulevard dhe me mëndje që nga bulevardit do këthe e më prapë në Komitet Qendror. Sepse synimi ishte të bëheshim para Komitetit Qendror. Kush ishte bashkë me ty në atë moment që të shoqëronte? Ose nga miqtë tu, persona që kujton? Aty, miqtë e mi, unë kujtoj gëzimin, dhe më thonë, ka qenë Ariani, ka qenë Baudini, kanë qenë disa, po mos haroni edhe pjesën tjetër që në revolta njerëzit hapërdahen, bëhen... Që ta sqaroj për publikun, për ata që në ndjekin në këto momente, kur thatë Monda, i referoni zonjës Raimonda Bulku? Po. Ja me qartë, okej. Asaj i referoni. Okej. Ilia Terpini gjironte, sepse aty ishe
në atë balkon pastaj erdhi dhe policia e cila nuk na lejonte më që ta vazhdonim grevën ose vazhdonim të flisnim, domethënë sepse njerëzit flisin në mënyrë me shumë urrejtje.